Përshëndetje Artiso. Përshëndetje për të 100 herë sonte Magbule. Përshëndetje. Si u ndjeve gjatë kësaj letre? Sa ka qenë vështirë për ty me shkruajt këtë letër? E të tjera. Nëse unë kam pas unë jam më kallzu pak më qëll në letërs, më janë isë kështu me kallzu i bjanë mi përmen nëjsa. Për shfaj. O, zëti malë. Pret. Më rikëm? Të duaj. Nëjsa. Për shfaj. Këtë lupë jam. Oke. Nëjsa. Apo të janë shumë shtirë me folë? Mhm. Se... A ba mësë me folë e që? Nëse ti nuk danë, okej. A do me folë ajo? Ose nuk po mojë se folë. Nuk po mjenë, nuk po nëzirët. Ore kom veç pak, se po kalzoj shumë pak shkurt. Hajde. E kom posë, se kom kalzun që të sezon historin e familjes tamë, së s'ko nevoje, kom kalzu vitin e kalu. Edhe, kur jo morë këtu, për me jo morë më shiu, edhe di që jam para gjiku, edhe di që njerës kanë menu që po bajgjes dhe me këto në kështu. Unë si kom këshur me aty, që shumë kanë këshur më rëp të shpis, po gjithës e se, unë kom dosh me kalzu që unë nuk me në ështu për të keq, ose që ka po dione, bajgjes dhe ose najsan. Unë qëtu e ku morë vështë që bajgjes, unë zakonisht nuk bajgjes dhe jarë se i ku mërzi, e qëtu e ku morë vështë që unë bajgjes dhe, edhe këtu e ku morë vështë që unë kur të njëna në siklet vrena, e zakonisht jashtë nuk e ku më posë këtë, po ma ka vrejtë me rgjën kadriu, po dhjetë, nejse, tjetër për mu o konë shumë mundësi e mirë, edhe për në me jam shumë e privilegjune që jam finaliste, nërmën, edhe që jam para 6 banorve, edhe krejt banor tjerë që ka i kum taku, unë kum kalu shumë mirë. Edhe një fjollë tjetër du me thonë, po, që unë nuk është që tutna pe qikav, që shumë ka thonë dikosh këto, jo. Unë e kam qef me posë shoqe, e shoqe, e shoqe, e shoqe, ju që najsan, ju që mëj, që ka po t'jën, mëj mja posë tutën asë najsan, po një temë, në me shoqe të mja, sush që këna full najsan ma ti, për aty me full kena biznes, e kësi tripa, po veç për marketa, që ka shite që si tripa, e këtu kanë eksperiencë ma shumë njëtë, e mund përqenë fano që kanë përpërsi ma shumë njëtë, e kanë bosana ma shumë, e tani më më shku hopa të tyne, e qështu, më pynë që si shoqënia, kam që me më posë famna që kanë arrit njëtë, që ka që. Falem dirë për gjemë, e morë përgjigje. Edhe në përgjigje tjetër, mu nuk më belqanë kjeni, që është po më zëtë mërgjime, së më ljojtë. Por më jene ko shumë, i kaj shumë pëtyrë, që më cëva qikë shqiptore, së të sështë i kaj shumë, po vetë së sështë të pjeme. E kur i këmë thonë mërgjime, që si e të pjeme, unë e këmë posë në këto sanat, që më nëtë mi qitë keq njerës tjerë, po më nëj, ato që ka i pëlqenë, edhe ato që ka posë diqka, së shmërinëci, që kjesë unë bëgjenë, se dhe me ordita tonë, dhe të mja qokë guja që dhe lirduna. Nejse, po që të zeja o zemë në shumë i mirë rëpt, nejse. Pra të pëthu, keni është i kojshëm, e mërgimi, a është i kojshëm, a nuk është? Ka guja, është. Nejse, a mo gjithëse, për mu është eksperienca me bukur një që e kumbo, për në me, se e kumbo vetën që jom pjek për do sene, shumë ma shumë, edhe jam e sigur që qëtu 2 vjetë kam ndryshu jetën tem, ndryshëve po, edhe ja ho zamën familjes tem, ju dua. Falim deret shumë magje, Ante Valon. Shka me thanë, dreni cakja jeme bukur. Magi, magi, 100% vetja, po vajzat tjera aty që jeni edhe vajzat të cilat janë të më dëgju. Po du me ju thanë tonave, magi nuk e ka bo kërkush me qene pa komplekse, as nuk ka punu psikolog me ta, as psikiatr me ta, as mësuse, as nan, as bab, as motër. Kjo e ka bo vetë vetën që kjo magi që ju e shifni sotë. Ajo e ka vet eduku vetën, ajo ka punu me vetën e vetë që me i përbalu momentet e fështire emocionale, me qenë pozitive, magi është e vetë një që folë me të qëtë banorët e ishë sezonës edhe kësaj sezonë.
Vërtet, kam shumë fjalë të mira për këtë vajzë, edhe pse më bën nervoz ka herë, po është pjesë e lojës. Hajde, Valon. Edhe pse s'doshta, do t'i zbuloj dy sekrete në këtë sezon për Hajde. Magin, për Hajde. Mua për Magin. Për ty e për Magin? Po. Hajde. Hajde. E di që ki mu prej, kur ti kalëzaj, po s'kam qa me të bo. Ok, s'ko lidhë. E tha Antigona, është vetë eduku, në qëfë se të kujtuat një fjallë, kërë janë shkru ato se cili për se cilin që ka mëndon edhe që ka të mirat e të këqijat, njëna prej fjallëve ka qenë Magi i mëngon edukimi familjar. Mm-hmm. Ato akum shkru unë. Okay. Edhe ki thonë ku ka i pa edukat që ai që ka shkru. Tash po ta spjegoj masi se ki kuptua ditë pse e kom shkru. Ok, hajtë. Me i thonë dikujt mungon edukimi familjar në botën teme, po thonë. Se nashtë atjirë thonë nga bimje. Dëmë thonë, nuk dëmë thonë që je pa edukume ose pa edukat. Okay. Edukimi familjar, kur të mungon është kur rritesh, në munges babes, ndoshta në gjurëltia, nuk ka pas kush më të mësu. Që kjo është aja që unë e kom patë ti? Nuk ka pas kush më mësu qka? Në qitë vetë edukimin që ta tha Antigona. Që ti je konë totale pra përgatit në përjetë dhe je ka përgatit të shtash. Je self-made. Je rritë ndoshta me të përlane, me qush ki ditë vetë, nuk ka mujtë me tja mësime, nuk të ka... kanë mungu këshillat e babës, e të prindve, të vjetreve, të vllaznive, tjera, tjera. Këtu jam që nuk është për me të akuzu, është nuk e din çfarë rrethana i rrit, edhe shumicës mujnë mi mungu. E dyta është sekreti dytë në dhomë të kuqe, kur të kom thirë bukur shpesh fillim, për fjallë banale që i përdojsh edhe përdojr një ditë një fjallë edhe mbonë në nervaz erdhe në dhomë të kuqe, edhe isha të të prit kërë erdhe të kujtuat që atash. A nuk të vje pak gjuna, që unë duna në këtë ko, më ardhë këtu edhe prap me të folë, edhe me të këshilu. A të vje keq në këtë orë të natës. Mu më ka ardhë keq, po edhe këtu e këmë supe. Po, edhe më ka pëlqy për gjigja jote, tha, po më vjen keq, tha, po edhe po më vjen mirë dhe e nise me kajtë. Përkom emocion të ashtëdhonë. Edhe tha, po më vje keq, po tha dhe po më vje mirë, tha sepse po ka kush me më këshilu, tha më ka mungu baba gjithë, tha muna më që me të përqaf njëherë, se gjithmonë kom dash dikush kur të bëj gabime më ardhë me më këshilu edhe me më... Edhe tha prita bile spaku ato ditë e prita kër ardhë, për që ato tha po ta qef me taku babi në mërgimit, se më ka mungu një babi. Më falë që t'i qita sekretet, po kjo është. Për një ma magi ke ndryshu, ti e tamon qysh kryuat një film, një serial, një dramaturgji, një skenar. Se cili skenar edhe dramaturg e din që çdo ngjarje e ka shkon me tri pika. E ka fillimin, e ka zhvillimin edhe ka mbarimin. Ti të trijat këto, pa nej shkollë dhe veçant, i ki kriju. I ki pas fillimin atë magin e pakur gjohë, dhe më thonë që gjithë shka ki bo, i ki pas zhvillimin ku ki njës me ndërtu raportet me se cilin, edhe e ki mbarimin ku jetu përfundu si një zoj, tamon zoj. Bravo, magin.